sulla edhe ta përmbysnin rezultatin. Barazuan më një herë me anë të Edon Zeqirit. Kurse e përsin e parë e shiuan me golin e Meriton Mehmetit. Në pjesën e dytë Llapianët shënuan edhe 3 herë të tjera. Edon Zeqiri me të dytën të tij për 3-1. Rezervisti Edon Zeka për 4-1 në minutën e 68. Dhe Edon Zeqiri që mbërtheu hat-trick në këtë takim ceremonial.